Historia e dashurisë së djalit fisnik Alfredo me kurtizanen Violet është një nga veprat më të dashura dhe më të vona në skenat e operës botërore, gjithashtu dhe në vendin tonë. Në këto katër kaste, publiku do ketë kënaqësinë të shohë si artistët me shumë vite eksperiencë në skenë, por dhe artistë të rinj të cilët provojnë veten e tyre me kryerole. Traviata Verdit rivjen për spektatorin kryeqytetas këtë fundjavë në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Alfredo, aggiungimi di questo voglio! Regjizorja Ada Gurra ndalet tek krevati Violetës, aty ku ndodh gjithçka. Në këtë krevat ndodh thuajse është emblema e gjithçka. Po, ku ndodh gjithçka. Ku ndodh dashuria. Po, më gjithmonë ndodh këtu. Po. Ku ndodh dashuria, ku ndodh njoja, ku ndodh ofeza, ofendimi, ku ndodh loja, po ku ndodh edhe vdekja. Por dhe ribashkime, sepse përpara vdekjes ajo ka një ribashkim dhe një falje nga, pra të gjithë kuptojnë në të vërtetë kush ishte ajo dhe sakrificat e saj. E po duhet ikim në buzë të vdekjes që ne të bëhemi më të mirë. Shpresoj jo për të gjithë. Disa letë jenë të mirë dhe gjatë jetës. Veçantia e kësaj shfaqje qëndron kësaj here, e koloriti katër violetave të ndryshme, duke nisur premiera me sopranun e parë të operas, Eva Golemin, e cila ka realizuar këtë rol si në skenën shqiptare dhe në ato botërore, për të shtektuar tek zërat e së ardhmes, me të cilët ajo ka punuar fort. Për regjizorin kur punon me artistë të cilët e kanë debut, është njësoj si ai piktori që ka një kanavac të bardhë dhe është i lirë të pikturoj gjithçka në atë kanavac. Dhe unë jam shumë e lumtur që këto hapat e parë ne po i bëjmë së bashku. Çfarë ke sugjeruar Violetave? I kam kërkuar që të jenë femra, të paraqesin një femër të fortë në skenë, por dhe një femër të butë, por dhe një femër elegante. Pra, duhet ketë dhe kjo Violet shumë gjurime, si që përdorët dhe ju. Dhe mendoj që të katër Violetat, pa tjetër dhe Eva, por dhe vajzat e reja, i apin tone shumë interesante dhe publiku do mbetet i manitur nga gjitha ato. Se cila Violet ka të karakteristikë? Ka një karakteristikë të vetëm, po. Dhe unë jam munduar që ti nxjerë në pa dhe individualitetin e tyre skenik. Edhe roli Alfredos vjen i realizuar për herë të parë nga tenori Denis Skura dhe Klodian Kaçane, Zhermoni nga Ylbergjini, i cili e ka rivënd disa herë në skenë, po ashtu edhe Armando Likaj. Sërish publiku do jetë i reduktuar me 30% të salës respekt të masave anti-Covid.